Bum shakawa, si thot dhe kënga e emri thyrë në transmetim të drejt për drejt, miq të dashur, për Collën drejtoren Ernis, por do flasim tani pak për diçka edhe më të rëndësishme se karta e studentit dhe na vjen keq për gjithu që po na ndiqni dhe do donit ende të shkruani për personazhe një orë që do donit të takonit. Kemi tani një personazh që ndoshta nuk është as një orë, por duhet takuar edhe ky lloj personazhi është profesor Clementine Miller në studio. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në para një profesor do flasim pak fare në nivel teknik për integrimin europian, por ju e para një jeni pedagog i filozofisë. A është edhe çështje filozofie integrimi europian? Integrimi europian është para së gjithash çështje filozofie. Sepse siç thonë merrem me filozofi, domethënë. Jo, nuk është ai varianti. Ideja është që integrimi europian është çështje konceptimi dhe konceptimi duhet të jetë domosdo filozofik. Sigurisht, pra, në mënyrë shtetëbërjes. Sigurisht. Para se sa ne vetë fillojmë dhe të futemi në teknikalitetet e procesit të integrimit, ne duhet fillimisht të kuptojmë ato gjëra bazike, gjëra themelore që pastaj do na ndihmojnë të kuptojmë rrugën tonë drejt Europës. Drejt kapjes së këtij treni të Bashkimit Evropian, që ta sqarojmë pak edhe ta bëjmë ndoshta edhe më të prekshme dhe më të thjeshtë për ata që po na ndjekin në këto momente. Është si ai diskutimi që përflitet shumë shpesh këto kohë nga që kemi gjykatë kushtetuese dhe kur flasim për kushtetutën janë edhe nenet, por është edhe fryma që diskutohet. Kështu është edhe puna e integrimit evropian, edhe kuadri ligjor, po edhe fryma drejt asaj. Pikërisht, pikërisht. Nëse do më lejoni shumë pak, integrimi evropian ka një rrezik. Ka një rrezik se mos konceptohet gabim, për shembull, nëse ne e konceptojmë si një gjë statike këtë udhtimin ton drejt Bashkimit Evropian, që ne e quajmë procesi i integrimit evropian fundi. Atëherë do flasim e do konceptojmë sikur është i përbër nga kosto dhe nga përfitime. Po. Mirpo, çështja është që as kostot automatizma, as kostot dhe as përfitimet nuk janë të sigurta. E kuptoj. Nuk është e sigurt që diçka do jetë negative ose diçka domosdo pozitive. Sepse do varet gjithmonë nga ne, nga hapat ton, nga vullneti politik këtu për shembull. Si filozofia e fatalistëve, domethënë, që nuk i dihet ta për mira për keq, na erdhi kjo. Pikërisht. Kështu që është e rekomandueshme që integrimi evropian të jetë, domethënë, të jetë një proces që të konceptohet sikur është sikur mbart ose sikur kanë vetvete sfida dhe mundësi. Sepse edhe sfidat janë kërkon një lloj dinamizmi që sfidat ne ti përkthejmë pastaj në përfitime, po edhe më falni që sfidat të shmangim si thua kostot me sfidave, duke i kapërcyer suksesshëm, po edhe mundësit t'i kthejmë në përfitime pastaj. Qartë. Megjithatë, në këtë moment të kalojmë pak nga parimi dhe nga parimoria në praktik. A e ka vullnetin, frymën dhe filozofinë e duhur qeveria aktuale për ta bërë këtë rrugën drejt integrimit evropian? Dhe sigurisht një qeveri e mandatuar për një proces finalizimit të integrimit evropian të Shqipërisë. Këtë është e vështirë ta thuash, sepse do duhet ta krahasonim edhe me qeveritë më parshme. Po të paktën me atë të më parshëm, 2009-2013. Ajo që mund të thuhet është kjo që në këtë qeveri kemi një ndryshim, ndryshimin që nuk ekziston më Ministria e Integrimit si entitet në vete. Ministria e Integrimit Evropian si entitet në vete. Por ekziston si një lloj drejtorie brenda ministrisë jashtme. Po drejtori ministra për Europën quhet ajo, kështu që e kanë integruar. Është çështja se që kushton emërtime brenda të njëjtit institucion dhe të njëjtit titullar, pastaj organikën. Pastaj si thua, pastaj organikën në një farë mënyrë kemi një vëmendje të zvogëluar ndaj. Pra ju po thoni që është zvogëluar praktikisht duke u strehuar në kuadrin e politikës jashtme, përgjithësi, jo thjesht politikës për Europën, ose për të integruar për në Bashkimin Evropian, aty kemi pastaj një lloj strukturimi të ri i cili sikur ja zbeh pak rëndësi. Domosdoshmë lëpasdore. Pikërisht. A krijon kjo një kosto edhe për Kancelarinë Evropiane, një këndvështrim më të çuditshëm? Se dikur ato takonin ENKAS, për shembull, le të themi kishim Klajda Gjoshën apo Malinda Bregun që bënte ENKAS takime posaçërisht me teknokratët dhe burokratët e Bashkimit Evropian apo me Parlamentin Evropian. Do sa tani do kemi Gencaken që i bën të gjitha këto dhe vazhdon të bëjë edhe ato takimet e agjendës së ministrit të jashtëm. Shikon, në parim ne duhet presim është edhe punë praktike për të bërë. Në parim ne duhet presim që ministri i jashtëm jetë më pak i informuar ose teknikisht më pak i përgatitur për çështjet e procesit integrimit evropian që janë teknike sigurisht. Okay. Nëse duhet të thëshë ministri i jashtëm në kaq pak muaj kohë një tre takime i ka bërë me Dačić edhe Vučić. Po është marr, po s'kan lidhje me integrimin, se s'do integrohemi në Jugosllavi.
është çështja, por nëse. Por çështja është këtu. Domethënë ministri i integrimit, siç ka pas qenë ministret në fakt sepse kanë qenë gjithmonë gra, kanë qenë gjithmonë më të informuara me nga në punë në nivel teknik, në nivel teknik sigurisht. Okej. Dhe kjo është një gjë që ndoshta mund të pritet që të ketë humbur. Ama un për njohësime personale, të paktën e di që ministri Cakaj ka përgatitjen teknike për këtë çështje. Një tjetër njerëz që thotë që ky Cakaj është i përgatitur, okay. Që një surprizë pafund, nuk e di që ishte kaq i njohur për Shqipërinë Cakaj, Bishaka, okay. Por ama kjo është edhe një herë, nuk duhet që neve t'ja lëmë individit këtë gjë, por do duhet që ta rregullonim institucionalisht. Pra ne nuk mund të presim lënë individin parim, në fakt. Po me sa duket po, sepse në një farë mënyrë në një farë mënyrë nëse ne do prisnim që do prisnim ose do donim që integrimi evropian të ishte më mirë ose të njihej më mirë, të reagojmë më shpejt për çështje dhe probleme që lindin, sigurisht nuk do duhet ta strehonim tek ministria e jashtme. Po edhe pyetja është që në fakt ministri ynë real i jashtëm është Ilir Rama, kështu që sigurisht që është Ilir Rama zyrtarisht ai. Ministri i detyrës Cakaj. Po. Acting minister e ka shkruar te faqja e vet në Twitter zoti Cakaj. Pyetja më e rëndësishme në fakt dhe thelbi dhe themra e akilit aktual është se çfarë rrezikon Shqipëria në procesin e vet të integrimit evropian nga vendimi i parlamentit holandez. Ne jemi të famshëm në historinë tonë të paktën 600 vitet e fundit që bëjmë një hapara, tre mbrapa dhe një anash tjetër. Kjo është një tjetër çështje që ky vendim ç'a shpulle është ky vendim? Vetëm një moment ose shuplak, vetëm një moment, vetëm një moment filozofik para se të kaloj të përgjigjja tek. Po, lutem. Ne flasim për proces. Por procesi si nocion do të thotë që hapat që ne bëjmë na detyrojnë që hapat e mëpasshëm, hapat e mëpasshëm kemi gjithmonë e më të përcaktuar. Okay. Do të thotë, nëse hapi ynë para ku diun 10 vitesh ka qenë drejt Bashkimit Evropian. Mosaja e famshme për shembull. Mosaja për shembull. Marrëveshje e stabilizimit asociimi. Po, për ju që se mbani mend para 15 vitesh ishte lajmi i përditshëm dhe kryefjala e agjendës politike të qeverive shqiptare. Edhe në fund fundit mos të harrojmë që pikërisht prej MSA-s, prej marrëveshjes stabilizimit asociimit kemi marrë kemi këtë ligj që kemi. Po kemi edhe këtë ligj që kemi në çdo aspekt të ston. Edhe ne para aq vitesh do se thua nëse jemi vërtet në procesin e integrimit evropian, do duhet kishim pritur që tani sot mos diskutonim më për çështje të tipit Azili, ku diun, emigrimi paligjshëm në atë vend. Për afrimi legjislacionit etj. Emra dhe merat gjëra të tilla që në një farë mënyrë do ishin një prapaktheu. Okej. Okay. Në një proces nuk ka prapaktheu. Dakor. Kur është proces, nuk si thua, je gjithmonë më i përcaktuar në rrugën tënde. Si thosh, ushtria turke nuk ka kthim pas. Kështu që, po. Kështu që në një farë sensi, neve do duhet të dyshojmë nëse jemi apo jo në procesin e integrimit evropian. Çfarë do thotë? Nuk mund t'i vëmë dot emrin proces kësaj gjëje. Nëse neve jemi duke dyshuar vazhdimisht në hapin e ku diun e 100, okay, që ne po hedhim, në mos duhet kthehemi prapa te hapi i 30 për shkak ose i 13. Pra, nëse neve bëjmë hapa mbrapa, okay, atëherë nuk jemi në një proces, po jemi në një lloj itinerari kronologjik me radh, por që nuk quhet dot proces. Vlonjadët kanë një shprehje për këtë, quhet shtyu papiqemi, domethën. Ëm, tash çu? Ash ky rasti? Apo është bërë kaq banale politika jonë e jashtme, po thoni? Është bërë që është banalizuar. Është bërë kjo gjë që ai si thua integrimi që shikohej si një plan ose një program madhor i vendit. Si e vetmja rrugë. Po si e vetmja rrugë, procesi pakthyeshëm me gjitha këto, duket se nuk është aq i pakthyeshëm, nuk është aq madhor, sepse në fund fundit sakrifikohet her pas here për lloj-lloj çështjes politikës ditës. Dhe ky është problemi i madh që neve sot jemi duke diskutuar dhe duke u merakosur për çështjen e çfarë do ndodhi mbas votimit të parlamentit holandez. Pra, a do ndodhi pra që Holanda të heqë regjimin e pra liberalizimin e 5 lloj vizat për sigurisht do ketë një hap që do kalojë në parlamentin evropian. Apo jo, sigurisht ka një hap të tillë, pra do kalojë një nga avantazhet e burokracisë. Do kalojë në fakt tek Komisioni Evropian. Okay. Pra si thua, votimi i parlamentit do duhet të shkojë qeverisë, shkon qeverisë holandeze. Ata e paraqesin tek Komisioni Evropian sepse është një procedurë goxha e komplikuar. Sigurisht, fatmirësisht që është e komplikuar se do ishte prapë ambasada për radh vizash. Dhe pastaj aty natyrisht nuk mund ta marrë Holanda
vendimin për të heqjen e vizave, sepse është në zonën Schengen dhe pse edhe kjo është një politikë për bashkët. Vim të një pyetje që duhet të jetë pyetja e gjithë pyetjeve. Pse e mori Holanda këtë vendim? Çë do të thotë? A është fakti që është shoqë e ngushtë me Lul Bashën ajo gruaja atje, deputetja? A është krimi dhe bandat? A është fakti që Holanda është pranë zgjedhjeve dhe këto kampet ekstremiste nacionaliste e kanë këtë qasje nga hera? A është ai shpërthimi i ashashit i 2016 si dhe rrezikon të kthehet në precedent kjo gjëja? Për ne. Tani, dhe në një efekt domino në shtetet e tjera? Shikoni, janë hedhur shumë versione për këtë gjë, siç juve i përmendët me drejtë. Por e vërteta nuk është në ndonjërin në mënyrë kështu eksplicite, por si thuaç janë disa faktorë të kombinuar. Okay. Për shembull, nuk diskutohet që ka një interes të partive politike, sidomos të ekstremit djaft, që kanë një frymëzim të tillë, etnocentrist kundër emigrimit të huajve etj. Në Holland. Dhe ato fitojnë pikë politike, siç është legjitime në fund fundit që partitë që kanë një program të tillë të dalin e të mbështeten. Come giusto che sia, thon italianët. Fix. Dhe kjo është një faktor që ka pasur një peshë specifike në këtë vendim të parlamentit holandez. E kuptoj. Por nga ana tjetër, ne mund të shtrojmë pyetjen, po pse me Shqipërinë? Sepse fundja mund të kishin gjetur një vend tjetër. Dhe kjo nuk shpjegohet dot me populizmin e këtyre partive të djathta që i bëjnë apele të tilla popullit dhe kërkojnë të marrin pikë tilla dhe çdo thotë i ndihmuam në këto parti djathta. Ndihmuam patjetër me çfarë? Po pikërisht me kriminalitetin e shtuar. Pikërisht duke treguar që me kërkimin e shtuar. Fundja fare ka kohë që flitet që shqiptarët gjithmonë më tepër kërkojnë të ikin nga vendi dhe kjo do jepte efektin diku. A kuptoj. A është fakti që është folur? Pra, jo, apo është fakti që këta njerëz realisht kanë shkuar në dyert e Europës? Kurse flitet pa asnjë lloj baze. Qesim. E kuptoj. Megjithatë, a shihni ju një rrugë zgjidhje, pra se çfarë duhet bëjmë më shumë ose drejtimin e duhur që duhet marr diplomacia shqiptare për ta vazhduar dhe mos ta lënë mes këtë procesin e integrimit në Bashkimin Evropian? Përgjigja e thjeshtë dhe me një fjalë është mirëqeverisje. Nëse në këtë vend do ketë mirëqeverisje, po nëse i arrim këtu brenda standardet e BE-s, vjen vetë BE-ja te ne po thonë. Sepse ideja është këto që integrimi evropian, se nuk flasim vetëm për liberalizimin e vizave, po në përgjithësi për procesin e integrimit, okay, ku Shqipëria ka që të marrë, prandaj dhe është interesuar të po sigurisht të shkojë e të antarësohet Bashkimin Evropian. Integrimi evropian është proces sa politik aq dhe teknik. Që do të thotë që ecuria e një vendi si Shqipëria për shembull, varet nga plotësimi i kushteve teknike, ku diu nga mbrojtja e kufive, rrujtja e kufive në mënyrë aeroporti. Në mënyrë dur, aeroporti, po aeroporti padyshim kufi është ai. Po sigurisht. Por nëse e kemi dhënë me koncesionet, edhe pse nuk ekziston, kushtetuta e ndalon dhënë me koncesion të ruajtjes së integritetit territorial, po nëse. Sidoqoftë, fakti që e kemi dhënë me koncesion nuk do thotë që kemi hequr dorës së shijuni. Në një farë mënyrë mbetet ato aeroporti në territorin shqiptar. Kështu që qeveria jon, cila do qoftë ajo, ka përgjegjësi për çfarë do lloj gjëje që ndodh në territorin e Republikës së Kipris. Prandaj janë situash të tilla, tillë faktorë që lidhen me kontrollin ndaj krimit, ndaj lëvizjeve terroriste, ndaj korrupsionit e kështu me radhë. Korrupsioni. Pra janë një sër standardesh që duhen plotësuar në mënyrë të tillë që të kemi ecuri në procesin e integrimit e pastaj të na hapen negociata dhe kështu me radhë. Kur thonë mirë qeverisja, a reflekton kjo një vështirësi ndoshta edhe të shqiptarëve për procesin e integrimit në BE, pra të kulturës son popullore apo është thjesht një qeverisje e shkëputur nga pjesa civile e popullatës? Kur flitet në fakt për integrimin evropian, përdoret edhe një term tjetër që quhet europianizim. Dhe europianizim do të thotë jo thjesht që të kemi të aplikojmë ku diun ligjet e Bashkimit Evropian në vendin tonë, për afrojmë frymën e përgjithshme kombëtare me radhë me radhë, por do duhet që edhe një lloj kulturimi evropian. Okej. Okay. Pra si thua, një lloj respekti ku diun për vlerat evropiane të solidaritetit, lirisë, të drejtësisë, kështu. Barazisë. Po, një lloj barazie sigurisht para ligjeve, jo barazie po, sigurisht, ekonomika apo gjëra të tilla.
Sa ajo është tjetër koncept ai. Është koncept pastaj. Futemi në një lojë tjetër, ndërkohë mos kanë marr hak holandezët për faktin se Bari Lazaratit te kaloi Bayern holandez. Pyetja që na vjen në 0699-22-646 dhe po flasim me profesor Clementine Miller, miq të dashur, për integrimin evropian dhe këtë moment stagnacioni apo regresi. Është pyetja, jemi në stagnacion drejt integrimit evropian apo në regres? A me ndohë se mësë ishte pjede për Barin Lazarat. Po ja, të se nuk ju vëdot para se përgjithsie. Edhe pse filozofët shquen për një abuzim e substancët. Po jo profesorët e filozofisë. Ja, dhe ka një diferencë të madhe me disë kësaj. Me disë ati që e bëdë, ati që e proklamon. E proklamon. Po, stagnacion. Ne kemi një loj, unë do thoja, krize. Sepse ne, si që vjetre e qartë, ne kemi një krizë institucionale në vendin tonë. A manë më stonin termat që përdojrë opozitës të Donald Trump, pasë ju akuzojnë juve që ju ka silo opozitë në studio? Jo, absolutisht. Po, ne shohim që nuk funksionon parlamenti, për shumë. Okay. Tani, duke qënë se jemi republikë parlamentare, e cila që do thotë që parlamenti themelon gjithë institucionet e tjere. Gjithë jetën politike e të vëndit? Absolutisht, atër që farë mund temi? Nëse prindi nuk funksionon, si mund të funksionin fëmijit. Që familje do ishte kjo? Një metafor të tjil. Dhe përsa ko nuk arrim do të ndreqim parlamentin që është mëma ose babaj gjitha këtyre institucionet dhe proceseve dhe politike të tjera që kemi në vendin tonë, në shtetin tonë, atëherë ne do duhet që këtë ju në të themi që jemi në një o krizë, o stagnacion, nuk di që e mërë t'i vëmë. E me gjitha se ka, tu ka një zhvillim interesant që e konfuzon edhe publiku në fakt, sepse opozita që dojgji mandatet ekstra parlamentare të animë, u duk si kur e bëri këtë për një stabilizim dhe europianizim dhe dalje nga qasja autoritariste e qeveris, e me gjitha të pasi e bën këtë gjest, edhe para se ta bën këtë vendim ekstrem, mas ekstreme, parlamentarët europianë dhe kancelaritë europiane nuk e mbështeten atë në këtë drejtim. Pra këtu tregua edhe Europa pak e çuditshme ndoshta? Jo, nuk është e çuditshme. Europa apo është konsekuente dhe nuk i bëhet vonë se çfarë bëjmë ne këtu brenda. Jo, Europa është konsekuente me stabilitetin. Qartë, nuk i bëhet vonë se ne. Do të kërkojmë që në një vend të ketë stabilitet. Okay. Pastaj, si thua, kjo është aja gjërave. Nëse ka stabilitet, pastaj mund të flasim për të tjera, të tipit ku diun sa demokraci ka, sa mirë qeverisje ka, etjere, etjere. Por duon që të ketë qeveri, duon që të ketë parlament, duon që të ketë qoftë edhe formalisht. Gjukata, e kështu me radhë. Qoftë edhe formalisht. Pra pushtetet të jenë në mënyrë që ato të jenë partner komunikimi apo negocimi për interesat përbashkëta që mund të kenë palët. E kuptoj, e kuptoj. Me gjithë një pyetje që do dohet të bëja ta tjetër është, a i keni vënë ju me hamëndje një datë, le të themi, integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Unë kam paspunuar dikur në Ministrinë e Integrimit, okay, dhe shumë vite më parë, deri në 2009. Okay. Dhe diku aty në vitit 2007, kam bërë një lloj studimi. Do të thënë ju keni qenë kë ajo dora që ishte palesin aty në mes. Po, palesin. Okay. Dhe një studim që kam pas zhvilluar në atë periudhë, parashikova që do kishte dy variante, një variant pozitiv ose ideal. Si ideal ose optimist që Shqipëria mund të integrohej në vitin 2021. Nesër, domethënë. Dhe në variantin pesimist 2027. Çfarë? Ndërsa në variantin realist 2052? Jo, duhet të them që ndoshta mund të shtyhet edhe për te 2027-s, duke parë se sa zgjasin negociatat edhe nëse hapen. Më bukur është në 92-shin, parashikimi ishte që brenda vitit 99 ne ishim në BE. Ju kujtohet besoj si informacion edhe si pritshmëri të paktën. Ka qenë një zyrtar zviceran i cili kishte të sqaruar edhe se si do ndodhte procesi dhe do të ishim në BE që në 1999. Miq të dashur, njerëz do kishin filluar me euron që atëre, por jemi ende duke diskutuar këtu a është lek i ri, a është lek i vjetër. Çështja është se këto janë të gjitha formulime ceteris paribus, që do të thotë që nëse asgjë nuk ndodh ndryshe nga ç'po ndodh, okay, atëherë ne mund të bëjmë parashikime. Mirë, po gjërat ndryshojnë rrugës. Ne për keq përgjithsisht në Shqipëri. Për fatin ton, për keq. Dhe kështu që ato parashikime të sakta kanë qenë, nëse nuk do ndodhte diçka tjetër negative siç ka ndodhur. Ja kuptoj, dhe nga ai parashikimi joj për 2021 në 2027 ka pasur zhvillime të tjera për keq? Po sigurisht që ka pasur.
sigurisht që ka pasur. Cili është mendoni zhvillimi më i keq, përfshi këtu digjen e mandateve, krizën, protestën e studentëve apo gjithçka tjetër që ju shihni? Po shikoni, politika jone këtyre viteve ka qenë e tillë që ka patur gjithmonë një mos dialog ndërmjet qeverisë dhe opozitës. Okay. Të vazhdueshëm. Për shembull, se nuk mjafton që njëra thot po e tjetra thot jo. Okay. Për çfarë do lloj gjëje? Do duhet që të ketë në disa të paktën reforma që perceptohen se janë madhore, me interes kombëtar, jo thjesht ku diun politike kështu me radhë, do duhet kishte një lloj bashkëpunimi dhe frime të përbashkëta. Konsensusi. Konsensusi së fundja fare për të vendosur fushën, për të bërë rregullat e lojës së përbashkët. Pastaj lojën le ta bënin. E kuptoj. Pikërisht për këto do duhet që të kemi një konsensus të madh, ndoshta një qeveri, ku diun, tranzitore apo sido që ta quajmë, apo qeveri të përkohshme, apo nuk e di. E kuptoj. Pra një formë të tillë që nuk është thjesht ideja për zhvilluar zgjedhjet e radhës, por për shumë më tepër, një konsensus që të përfshijë sa më tepër reforma që do i duhen vendit. Dakor, pyetjet e fundit me shpejtësi, po nuk u larguar Shqipëria nga konferenca islamike, ta heqim nga mendja integrimin, a mendoni se ka një impakt ajo? Ai vendimi i Berishës, nuk e di cilit vit, 94-s kur ka qenë? Jo, nuk e besoj. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Ne dhe Bosnia duhet jemi në konferencë islamike, kam vështirë. Po, por nga Europa. Nga Europa. Por nuk është kjo, domethënë. Qartë. Nuk është kjo që pengon. Ju mund të vini re për shembull që edhe vendet të tjera që nuk janë fare anëtare të asaj konference, nuk është se janë futur në bashkimin evropian, po, ku diu Maqedonia e Veriut tashmë. E kuptoj. Ju desh të ndryshoj emrin në mënyrë që të vazhdoi procesin. Vazhdoi procesin. E kuptoj. Ose ku diu Malizia apo Serbia kështu me radhë. Ende janë vende që pra nuk mund të gjykohet dot në këto terma. Nuk ka një qasje fetare. Okej. Okay. Le të shpresojmë që të jetë ashtu. Flavë më mëngjes, më falni për çaldit mëngjes, po jam arsye, na thotë dikush. Je falur. Sa për temën do të doja të takojmë kokë për kokë me Trumpin, me Qarrin dhe me Marilyn Monroe. Qarri jam unë. Pyetja për ju, profesor Mile, është historik apo i gjallë, VIP i politikës apo i sportit apo i filozofisë? Ju me cilin personazh do kishi dashur ta pini sot kafen e mëngjesit? Unë. Po, ju personalisht. Vajzë apo djalë, më që. ta ëmbëlsoj pak pyetjen. Mund të jap një përgjigje të tillë që në fakt unë s'pi fare kafe mëngjesi. Qartë. E kuptoj, me një libër domethënë, nga këto, kështu gjërat e Instagramit. Jo, në fakt kafen e mëngjesit nëse do i pija vetëm. Okej. Okay. Do dëshiroja ta pija vetëm, sigurisht po, me një libër, me diçka që mund të lexoja. Mirë mëngjes, më pëlqen intelekti i zotërisë, paktën gjysma politikanëve tanë të kishin këtë lloj komunikimi, do ishim shumë më mirë, na thot Valenka. Valenka, faleminderit edhe në emër të zotërisë. Pyetja e fundit, pa filozofi përgjigje, a u bindet profesor që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit? Jo, nuk ka diskutim fare. E dija, gjërat që nuk thuan kurrë në filozofi, po u tha. Faleminderit shumë për kohën tuaj dhe informacionet që na dhatë. Miqtë dashur, do rikthehemi pas reklamave sigurisht dhe ekskluzivisht në Radio 105.7. Qëndroni me ne.